Në studio, ende nuk ka nisur me sa duket seanca plenare, e cila u ndërpre pak më parë, por informacionet e fundit në të sjellë sërish gazetaria jone Xhelasheu, e cila po e ndjek që prej nisjes këtë seancë plenare. Atë çfarë po ndodhe Xhela? Kanë kaluar 10 minuta tashmë. Vion ende pushim. Po, vion ende pushimi i lajmëruar nga ana e kryetares së kuvendit për seancën plenare të kësaj të enjteje. Një pjesë e deputetëve thuajse nuk kanë dalë nga ambientet brenda kuvendit. Pritet që nga momentin moment të rinis, por mbetet për të parë se cili do të jetë qëndrimi i Partisë Demokratike dhe i opozitës mbi këtë seancë, nëse do të kemi zhvillimin normal të një seance me diskutimin e projekt ligjeve, për shkak se pjesa e parë thuajse ka qenë me debate të vazhdueshme dhe tensione të herpasershme deri në bllokim të foltorës nga ana e deputetëve të opozitës. Kanë qenë një grup deputetësh të Partisë Demokratike, ata të cilët kanë depozituar në kuvend një kërkesë për mocion me debat pa fat kohor, ku t'u jepej mundësi çdo deputeti që të fliste për çështjen me Gonikal dhe të gjithë përfshirjen e kryeministrit Rama në lidhje me ish-zyrtarin e FBI. Por kjo kërkesë e tyre është hedhur në votim në fillim të seancës plenare dhe është rrëzuar me shumë votash. Ndërkohë, nga ana tjetër, deputetët të cilët kanë qëndruar dhe bllokuar foltoren e kuvendit në pjesën e parë të seancës kanë kritikuar edhe qëndrimin e kryetares së kuvendit seancën e kaluar, e cila kërkoi përjashtimin e deputetëve të Partisë Demokratike për shkak të bllokimit të foltores, dhe kjo gjë ndodhi ditën e premte me një vendim të sekretariatit të etikës, i cili përjashtoi zotin Berisha, por edhe zotin Paloka, zotin Noka, zotin Këlliçi dhe po ashtu zotin Spaho nga seanca plenare për 10 ditë, por edhe nga komisionet parlamentare, duke mos bërë të mundur praninë fizike të tyre këtë seancë, por edhe seancën që do të mbahet në vijim. Ndërkohë, deputetët të tjerë të Partisë Demokratike, ata të cilët kanë dorëzuar një kërkesë për interpelancë urgjente, janë shprehur se nga ana e tyre kërkohet prania e kryeministrit Rama në seancë plenare, për shkak se ditën e sotme kryeministri Rama nuk është paraqitur në seancë, por i ka deleguar këtë interpelancë ministres së shtetit për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiropali. Në momentin që kjo gjë është komunikuar nga kryetaria e kuvendit, me njëherë ka patur reagime të ndryshme nga deputetët të cilët e kanë kontestuar. Deputetët e Partisë Demokratike, disa prej tyre në ato momente ju kanë rënë tavolinave në shenjë kontestimi për këtë njoftim që është bërë nga ana e zonjës Nikolla. Ndërkohë, përballë kryeministit Rama në këtë interpelancë të kërkuar dhe miratuar nga konferenca e kryetarëve, do të ishte zoti Gazmend Bardhi, i cili mori fjalën më njëherë pas njoftimit nga ana e zonjës Nikolla dhe u shpreh do duhet që të jetë zoti Rama në seancë plenare dhe jo zonja Elisa Spiropali, pasi kjo e fundit nuk ka qenë pjesë e takimeve me kryeministrin Rama. Në këto momente seanca më pas është ndërprerë, është tërhequr zoti Bardhi dhe mbetet për të parë në vijim se si do të vijojë e gjithë rrjedha e kësaj seance. Sapo ka nisur në fakt seanca, Xhela, shohim se çfarë po ndodh atje. Faleminderit për këtë.